një pik të akuzës që ka të bëjë me pengimin e personit zyrtar duke ulur dënimin për 3 muaj nga verdikti i vendimit para prak. Ashtu si theksuat, pra një mire gjykatës apelit në favor të të akuzurve që hjek një pik të akuzës, por vërejt që prapsh lartësia dënimit nuk është reduktuar në masën të cilin është pritur. Ky dënim është vazhdimi dënimeve të para të apo vendim të këtij rasti dhe të rastit tjetër të Selim Mustafa që kjo gjykata në përgjithësi në këto raste duke shkuar me lartësi të dënimit kogja të mëdha në krahasim me dënimet që janë bërë në Tribunalin Ndërkombëtar për Jugosllavinë. Po si të qoftë prapë përkundër që vendimi është i shkallës dytë, ka në mundësi që të kërkojnë nga gjykata e supreme që të kthejë rastin në rivendosje, apo të kërkojnë të paktën në lidhje me këtë pikë që janë shpallur të pafajshëm, të vlerësohet më shumë rëndësia kësaj pike dhe të ulet dënimi ende më shumë. Zoti Hodaj, do të jetë mundësia që të ulet dënimi pas verdiktit të supremes? Po supremia mund të kthejë rastin në rivendosje në apel apo mund të kthejë në themelore, po sidomos të kjo pika ku tani kemi thjesht një vendim të ri që ta shpallëm të pafajshëm me pikën 2 të akuzës, e cila kanë qenë në herët fajtor, ka gjasat më të mëdha që të binë mbrojtja gjykatën supreme që vetëm e një vendim që të bënë vendimin të ketë një dënim më të ullët, apo të kërkojnë nga gjykata e shkallën më të ullëta që të ullë dënimin, po gjasat janë tani më të vogla, sepse dy shkallëshmërit e gjyqësorit vetëm janë shfrytëzuar. Zoni Hoda, duaj t'ju pyes edhe për një deklaratë avokatit të Haradinajt, ku tha se përveç supremes do të ankohen edhe në organizatën e kombeve të bashkuara përmes një emocioni. Çfarë rrugë duhet ndjekur dhe a ekziston kjo alternativë, kjo mundësi në këtë rast? Po, ne avokatët duhet të gjejmë rrugë, edhe kur s'ka rrugë duhet të shpikim rrugë. Këto rrugë janë të limituara tani më pas gjykatës së apelit dhe po sidoqoftë përpjekjet e avokatëve duhet të jenë që të gjejnë mundësi tjera. Unë përveç atyre që të ankohet në LKB për kundër që s'ka basë pas vendimit të, mendoj që mund të ketë edhe gjasa tjera që të ankohen edhe në gjykatën Europiane për të drejtat e njerëzit, konkretisht ndaj gjyqtarëve të cilët janë nga Bashkimi Europian, sepse këta gjyqtarë janë të deleguar nga shtetet përkatëse dhe ato shtete janë anëtarë të Këshillit të Evropës. Pra është do të jetë interesant që nëse një rast shkon në gjykatën Europiane për të drejtat e njerëzit, si instancë e fundit, përkundër që Kosova nuk është pjesë e tyre, por gjyqtarët që janë në gjykatën speciale janë nga këto shtete që janë shtete anëtare të Këshillit të Evropës. Zoti Hoda, edhe një gjë të fundit në lidhje me shtetin në cilin mund të parashikohet që të njëjtit ta vuajnë dënimin. Pra gjithçka varet se cili do të jetë edhe verdikti tani i supremes, do të jenë njëri prej shteteve që e financojnë gjykatën speciale. Nuk është vetëm një ndështet që financojnë, për shtetet e cilët gjykata speciale ka marrëveshje për transferimin e të burgosrëve në këto shtete që të kryejnë pjesën e mbetur të dënimit. Pra, gjykata speciale bën marrëveshje me shtetet individuale që të bëjë transferimin e të burgosrëve me vendim final që të kryejnë pjesën e papërfunduar të dënimit në këto shtete. Dhe sa e di unë ka me disa shtete, sidomos me ato shtetet për rreth, Francë, Gjermani, Belgjikë, që ti transferoj atje, por nuk do t'i mbetet shumë kohë, sepse thoya se do të kryejnë 2/3 të dënimit, do të kryejnë në Hagë në këtë dënim të zotit Haradinaj dhe Gucat. Mirë, zotin Hodaj, faleminderit shumë për inkuadrimin e drejt për drejt këtu në Infomagazin dhe sqarimet që dhatë për shikuesit tanë. Faleminderit, punë të mbarë. Derisa ka pasur reagime arbresha më njëherë pas verdiktit. Po, ndërtë.